Interesi i njerëzve është të qëta që Ka këj shumë. mbaruar. 60.000, 70.000, që ka po? Nëjëse me s'po fu i heqë, heqë po fu. E shpar mendim e ki për këta në Big Brother që po pinë shumë birra. Unë e për vrej se janë të pinë shumë birra. Unë valoj një sen që se pi vetë, as nuk ta qesë kur, kështu që nuk i kisha preferu me pi qatë, se s'kan shka japin, ta një folin në ndikim të alkoholit, jo. Po dhe që ta unë e pësëm, zdi a konë Big Brother ma heret me alkohol që shtu a vish. Në stani në gazi, vratë, më. Që au konë ma erë dhe Big Brother me alkohol, i ki ketë. I ki ketë pijet, dhe të jesë gjatë, pa na që shtëpsë. Ati 100 pijet le jush me shkojnë të ajo ati që ta hupenën, ti ke hi ati vlau me vlau në diçka për vetës. Se Pisha. bërë tokë ati. Pisha, janë të pi shumë bira, që të mu shkesën e me bira. Ti pëse nuk shkove, se nga të sëmë kanë thirë më. Edhe po, e po, hini ferë ato, apo kupton, apo Ju kupton. rreni ti në TikTok si jeni ju për Big Brother, ti rritë ma këshirë neve, se ti si jasë për zhjua. Luge, luge. Une edhe se kuptova ferën që kanë ato, apo kupton, çdo dy të fjalë, apo kupton, apo kupton, apo kupton, apo kupton, apo kupton. O zërë gjash, pa ndërë shumë bëni të falja bogut, shumë të rritë zotin. Dëqysh, apo kupton. Senat, hello! Ah, Leo. E dhe ma sore, me më falë brudu dhe ja. Kishëm lujt ma e gërpin start, katë me katë ta kisha bo, Allah, a më më ke bo në rëdhë sëndë. A, ma ke lujt të rëmë një pa, di be falë leu ja kom bo mi lujt ato vinë sa sëndë. Në kom jem që këtë shpijen e kom të rëmë. Udini. Unë se dita asë që po gjumë. Seriozisht e ka. Me qëllim ma ka bo. Që po kesh të dijon me qëllim. Këta, gjithmonë këta të mitë ma bojnë mu qështu, edhe njojnë njerë mi pat prish 24 qështu. Po se ja për të për i këflinzën të këta të metë, këta të metë. Unë e një më atë e atëm. O, nuk thash, unë i thëm të mitë se vjen edhe të une, a përdi nuk po thëm se është personal për Golgin ki. Po vjen të une, në qëta që më këshirin në njështë e mi, o thëm o burë. Se të une janë të nejtë, a përdi. Ja pa te prej këthinjëzën kjo. A një brema së bënë e rëvatë se Po vitë vinë jo, sa ma janë sa këfarë janë. qëllë e kam kukuzë. Një latë ka hupë qërëja. O, nije, o, Allah, kush për mbojë malë se ure. O që tash me të prisë del gjak. A tu, a? A të krytë me ta e këdolin edhe një, dhe qëra që të shëjtonit. Qyri. Ishtë qysh, për të kallë, qysh! Kive sa e një, me morë me majë që të si mumje për Egjiptit. O, shuko! Unë edhe kur jam kon 18 vjetë në mejtë, kom pas përnu me një bazen. Qa i Grilli. pështaj që ato që s'dishin në Jo, të se unë s'di për vete. Suzi, faleminderit. Ngam. Unë isha aty në shiturë. Ngam bre. Ani cash, tani ka të zonë kur me fu. Me ba, me noj malësorën. Oj, malësorën se më të hongon. Me ba, me noj t'i kush për fund basetit. Help! Malësorja. Po ju s'di në, se kisha pështu nga i kanë. Zemra me ta ose kingi i pasha Allah. Valoj ti e di që të kom shohë që e trospektoj që Gama, gama, po më lënë të gëzoj Po, po, shumë, shti të fol, po mderi. valoj, po. Kërë, unë këm po esë punu, 19 vjeti këm pas, edhe tash kërë këm punu atë,
jam kokshtë të shqicane. Okay. Edhe tash, që kështë të thonë tash? Këtë për ma u. Shka të bona, Sa unë e ke këtë gjithë. puna? Sa ke puna me kalzu? Shki po në mba u shtelë. Jo, po, që e mërën me. Tash që... A jo, apo u shtash. Tash e mërën me. Tash, atë që jam këtu punu, janë ka dhe doktorat që kusht lënduat me anëriq kome, na gishti, na kryta, nese, edhe tash, Ja. këtë doktorat, kur o shtojshin, anaj sen, vishin mërshin pjesët të tonë, se i kisha për njerë mas. Ata ishin qëtu Jo, pjesë njës, mas ti, okej, une qëtë. nga mas tine. Edhe tani gjithë më vajke ai farë doktori, më vajke thëke, o ta kisha pos gjo, një djoll e me të martu për ta, tha të kishëm mojtë si plume, tha të kishëm shtin gjo, ma që të nga televizurit, tha kishë bu dërrit. E tash, sa herë të më thëtë dikush, të kisha mojtë kështë, që shpë thu te, Vjen men që ajo. po, më bjen men që ajtë doktori. A, doktor, pa e pas faj me vak që që ke dhoni e një këcimi a hup men të me morë për në mëse gjallë. Pas pa pas gjallë. Po s'ka pos. Edhe bashkë atëhera, kur ka dek një njëri që atë bazen, kam që luan atë. Unë e incizojshë me kamera. Maherët. Edhe pa ta shku me një kanat gjegjë me incizu. Kanat gjegjë. Me foto, me kamera, një grua që kanë kështë e i mirë, tha, a më je me dika nas, i e tha i begenis me dika, në tha, dë begenisi me qikën e vladit tem, tha, që e i tha, ku ashtë, ta këshirë, tha, ku për të këshirë. Po, këtha e na, këshirë, mos të e se sa të minja, jo, tha, që e allë, është dhe a burra që i ka në mëse po të vërë. Oh, diqa. Oh, maru, valla. Këtë lujta, ai gore, ai gore. Ja, për me koqi ka që i mojnë këgjë mështë që të mdojnë. Se për Po, shabë të mund qa ka... uqa. Mund ka rok njëherë, edhe këm harru me hej, se Ana që... që një bëra gjegi dërë prapë me si taqno, valo, ishtë taqno Një sjo. qëta... Këm harru me hej, këmë posë, këtë gjafar burnej, shë dëshë. A të vike veç edhe një tërnakop, një sakit, se të shpinë e moli direkt. Po ti lule njës, lule mërë. Pasha se të njështë. Falderit kjeve që me qika, falderit shumë, zotë i rujtë. Hebe Pas të malsore. fikin sekundat më nënë, jo, më nënë, po. Këm pa mua abet për bojmë. Po, vëllaj. Qka për mbe për gjumënije? Unë alja s'kom zatejte, qa për dënë, edhe unë e fatë Brusela, vi qa për dënë. Me ti që ma be pasha, loj. Loj, qka u bo, Gjimi? Lëvitu. Qka për dënë, se unë shpejt vinë kësë. Ai gore, më qure di se e vjetë. Dash. Jo, valoj, jo më stani. Mensur, faleminderit. Mensur. Tulli. Mehmet, faleminderit. Allo, me ti! O zero gjash, o qikam. Që dush, kalza. Gjimi, ma ke prish qefin klejna sen, shka puna vlaqkus. Që më kanë shofle. Se së më rrinë. Sa Lavaj. për vidja shumë mirë. Jo, meti, jo, leje për tiranat, leje, s'na vinë më sonde për loja, për diçka, ruja të bëks, t'lujmë tiranat kispe. Ej, bema një gjermon kënejna, për ma be. Asë të njëmë se një. Në hullës një gjojë.
Po s'di më mirë vesh me ta, me ta. Kom, Kosova, my friend, Gurgi, is I like you. Yes, I Is love I like you? you. Si se Bro, japon këta. bro. O, Yeah, Selman, what's your Queen, si se mouth me drejtë. cooking fast? Clap. E Mos big din. më del gjyshe pa dhanda. Po ti e shë para se më ashtin thënë si ngry. Libra. Allah e të rujt. Amen, Angli lëti. Anglishtën vëtër vëtër, Marsudja. Vater, vater, Gjermani është.